50 litra, 20, A, jo veç me 10. për- Shkon edhe dy herë gjysmë, po ka dy jem të e shit. Ka dy jem. Është i mirë. Djathin 10 euro kilën e shesmi. Ministri ka 150, 40, po do me me tamël, me djath, me hedha, Me edhe. me kingja, me... Deri në 2 litra ka, Që po funksiononi ju bacia se me tamël, a? Ty me me qumsht, na pjesa me qumsht, atë na e përdojmë na me tamël, me djath, me hedha, Me edhe. me kingja, me... Çka të ke nevojë na i rrin gati. I rëni gati. Qysh po më rrin këto? Ka sa litra për Po mirë, po këto mi ju qit tash, po tash verës nuk i bëjmë shpenzime shumë. Ju qesmi ka pak krepë edhe deri në 2 litra ka, në një, eventualisht 3. Deri në dy, Po. a? Se në përgjithësi ketë ka një litër e gjysë dy që të i bojnë. Një tre, qato, qato 300 Po. copa. Po ka dhe që smilën shterpa. Po. Po, do si mirë, çka i kanë edhe nuk i mirëmi, çka i hek mi edhe, që i shes mi edhe, sa në i mirëmi. Ose është i nevojshëm dikush për qumsht, na këshëm i dojmë edhe në sabah i mirëmi, kreta. Do më i- thonë një 4-500 litra në ditë po dalin, a? Jo, jo, jo. Jo, Sa jo, po dalin, dalin? se këto e fula në të ditën Të që ka ditën, mirën, për, ah, okej. për me hi për mi mirë, por na nuk i mirëmi ashtu. Veç ka ka porosia, ka porosia për shembull 50 litra, 20, A, ju veç me 10, porosia. po. Shka s'keni porosia, Çka si s'kemi ju e bojnë atë djath. E bëni Po, djath. E, e bojmë djath. Sa po shkon litra? Po, Litra shkon, shkon edhe dy herë gjysmë, po ka dy jem të e shit. Ka dy jem Se të e ty shit. be kem të e shit, ka dy e gjysmë, po E shka sa po dje do dallon jem dy. tomli i dhisë me Dallon se ky është ka kalori më shumë që po thojnë është më i mirë, më i shëndetshëm. ma i I shnet. që synë edhe dhive të kuqe, se kolla se do që i qesin më shumë, po këtu veç me fush, më shumë s'qesin se një kilo e gjysë, dy. Edhe djathin, a? Po edhe djathi, është i mirë. Djathin 10 euro kilën e shesmi. A kena pak djath me po? Po kena, E- e kena ta, provojna tash e kisme. shumë e provojmë. Edhe tash të ja kemi nisur që ka 150, 40, jem të shit copa copa. Ta po shkojmë për Po, për qef. Po shkojmë dikush për qef e sene, që ka kemi edhe një restoran, është agroturizmi Vërbica Zhegosit, ai na i merr kingja ai A edhe pas një Ato një e kem- farë- si ato lloj e- veni të sigurt. ato e kem të mirë. Po, hiç Qartë. mos më shit qera ka veç aty më shit ballo, A mjafton. po merr hiç? Po merr mirë, po merr. Si vjet pak den që çfarë sezona ma pak ka Po, marrë, dhe po tash të tash si qenë sezona çelet, po marr- vera. marrin ma mirë. Për shembull edhe djath porosi dikush edhe aty e quajmë e qumshte, çka të ke nevojë. A E bëjmë edhe kësi a kumshte. po vin do, këtu ke pi djathi. blejnë, a? Po. Pi çani me nai që më Ja, ja, si quajmë këtë këto vinë marrin. Po. Alloj, bravo. Këtë, Që ta kesa, Ka da? gjiloni me marrë me porosi dikush e ke mangat shkojmë edhe jau quajmë. Tjetër kon jo. Që për shembull ky kes i bën 150, ai më i vogël 120. E te përpjetë. E 10 ka sa mi po. 10 ki 350, 300 që aty. A shitën është ma shumë, po Do më thonë një 20.000 euro veç 10 ki që tu, a që aty pari. po që të po, që të afër 30, vejmë sheni këto se janë afër 100 copa me një 5-60 euro. Këto veç çka janë qëto. Ato tjera janë për 1200 mal. Për 1200 mal, ato Ato krejt kuqe janë. Këtu i Krejt kam kuqe. pak do të zezë, ato krejt kuqe. pse i ke s'ki- dalë?